Kontrata që keni sjellë ju është zoti Fuga në emër të zotit Rama. Avokat, në qoftë se kjo nuk është deklaruar në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve, cila është shkelja? Do t'i them një histori PK. Po. Një rast i tillë ka ndodhur në Gjermani, kontot e Zeza. Edhe ligji gjerman e lejon. Se kjo fsheja, shiko, fsheja e financimit është vepra më e rëndë që mund të ekzistojë. Dakord? Sepse një lobim i cili është paguar, pas e do diskutojmë si është paguar, kush është paguar, ka ekstremitetet tjera. Fsheja, se këta e paskan me të fshehur, këta paguajnë lek për incinerator dhe nuk bëhet incinerator, këta paguajnë lek dhe nuk kanë gjurmë. Do me thënë, atëhere, CDU-ja Gjermane mori fonde nga donacione nga grupi ELF francez. Ishtë bërë kontrol babajt e Europës Helmut Kohlit. Ke bërë Helmut Kohlit. Po, po, dhe është dënuar për kontot e Zeza. Me, dhe ka që vërtet është kjo sa që ai nuk mori pjesë në 10-vjetorin e 10-vjetorin e rënjes së murit Berlinit, pasi ligji gjerman qoftë dhe një cent po të dënohesh të ndalosh fjalën publike. Ishin shumë të papërfillshme. Prit, çarçar, jo, po ta kanë llafin tek kjo pjesë. Në parim. Pra, pse? Se këto lejoheshin, po nuk ishin deklaruar llogarisni ju tashti se çfarë bëhet me këtë rastin që thot Adriana. Ky është tangent, ky është skandal, ky është, domethënë, unë nuk e di, prokuroria kryesisht duhet të fillojë këtë hetim, sepse kjo është e provuar që nga fakti i fshehjes. Fakti i fshehjes është s'ke nevojë të bësh më hetime. Kjo është e provuar vetëm nga kjo. Kështu që nuk di, Adriana e shpjegoi shumë qartë. Tash mbetet ta shpjegoj vetë i zoti i dasmës. Aja, në aspektin penal,